Edi Rama ka lindur në 4 korrik të vitit 1964 në qytetin e Tiranës. Deri më sot ka ndërruar 7 profesione: basketbollist, piktor, pedagog, ministër kulture, krye bashkiak, politikan në krye të Partisë Socialiste dhe kryeministër. Edi Rama aktualisht është i martuar me Lindi Ramën dhe kanë 3 fëmijë: Gregun, Rean dhe Zaun. Edi Rama ka qenë i martuar me aktoren Matilda Makoçi, me të cilën është divorcuar dhe ka një djalë që quhet Gregory. Rama ka mbaruar Akademinë e Arteve të Bukura për degën piktur. Katër janë gratë që kanë hyrë në jetën e politikanit më të rëndësishëm të viteve të fundit, Edi Rama. E para është artistja Matilda Makoçi. Më pas, Gjermania Eva, prezantuesja e njohur Rodina Magjistari, e tashmë bashkëshortja Linda Basha. Në ëndrrën e tij shqiptare, pas kthimit nga Parisi, Edi Rama solli në Tiranë edhe të dashurën e tij gjermane Eva. Por duket se ajo nuk u përshtat dot me realitetin shqiptar e u largua pas një viti nga Tirana. Lidhja e vetme e Edi Ramës me komunizmin është Spiro Koleka. Rama është nipi nga nëna i një prej antarëve më jetë gjatë të byros politike gjatë sistemit komunist. Rama është ndër të paktët personazhe publike në politikë që kanë ndëruar emrin. Në certifikatën e tij të lindjes shkruhet se quhet Edvin Kristaq Rama, ndërsa pas angazhimit të tij në politikë ai firmoste shkresat me Edi Rama. Ka mbajtur postin e ministrit të kulturës. E më pas kandidoi për Bashkinë e Tiranës, ku edhe fitoi. Në vitin 2005 zgjidhet kryetar i Partisë Socialiste. Edi Rama drejtoi Bashkinë e Tiranës për 3 mandate rresht në kryeqytet. Në vitin 2013, ai fitoi zgjedhjet e përgjithshme me një fitore të thellë kundër Partisë Demokratike, duke zgjedhur në këtë mënyrë të jetë kryeministër i Shqipërisë. Edi Rama ka më shumë se 18 vite që gjendet në postë drejtuese. Ai është etiketuar nga miqtë dhe kundërshtarët e tij si një rebel, ekstravagant, kritizer i pashpirt dhe intelektual i madh. Përveç basketbollit, pasioni tjetër i Ramës është libri. Në vitin 1992, Rama së bashku me mikun e tij Ardian Klosi botojnë librin e titulluar Refleksione. Në vitin 2011, ai botoi gjithashtu edhe librin Kurban. Pikturat e basketbollit nuk kanë qenë pjesa më e rëndësishme e jetës së tij. Kur mendonte se mund të shkëlqente në fushë, braktisi sportin dhe nisi të merrej vetëm me punën akademike në shkollë. Rama në fillimet e tij politike ishte një kritizer i thekur ndaj komunizmit, ndaj kulturës dhe artit socialist. Sot është kryetar i Partisë Socialiste dhe kryeministër, por dikur ka milituar gjithashtu në radhët e Partisë Demokratike. Paralel me artin, Edi Rama ka dashur shumë edhe basketbollin. Edi Rama kthehet në Shqipëri kur mëson për vdekjen e tatit. Një personalitet në Shqipëri, por mbi të gjitha një idhull i jetës së Ramës. Pas vdekjes së tatit, Rama merr një telefonat surprizë nga kryeministri Nano, i cili e fton që të drejtojë Ministrinë e Kulturës. Në vitin 2003, Kofi Annan, sekretari i përgjithshëm i KKB-s, i jep kryebashkiakut Rama çmimin për luftën kundër varfërisë. Në vitin 2004, fiton titullin kryebashkiaku më i mirë i botës. Një nga thënjet e Edi Ramës, që mbahet mend gjatë, është: erdha në Shqipëri për të varrosur një pjesë fëmijërisë time, për të futur në dhe mikun tim më të vjetër duke kaluar kështu ditën më të vështirë të jetës. Një ndër batutat më të forta të Ramës, e cila ka hyrë tashmë edhe në fjalorin e politikës shqiptare, është ajo për Fatos Nanon. Fatos Nano po sillet si Robert Çemçakizi në përkan tjere. Edi Rama ishte ministri i parë që hoqi patigardët dhe nuk pranoi të mbante makinë si ministër kulture. Me këngën Tirana, e kënduar për ti, Edi Rama bë politikani i parë shqiptar që kompozon dhe këndon një këngë vetë në bashkëpunim me West Side Family. Edi Rama është kryetari i dytë i PS-s pas Fatos Nanos. Rama edhe në Paris nuk e la profesionin e tij të shkruarit. Ai kishte lënë në Tiranë një reputacion të cilin ai e ruajti edhe në Paris duke shkruar opinione për një gazetë në Tiranë. Vëllai i Edi Ramës, Olsi Rama, ka treguar se gjatë 7 viteve të fundit, Edi Rama është shkurtuar 4 cm. Ndryshimi më i madh i Ramës për publikun është fjalori i tij.
nëse hyri në mendjet e shqiptarëve për frazat dhe batutat që përdorte kundër Berishës dhe fjalorin agresiv që nga zgjedhja në krye të PS-s, ka ulur ndjeshëm fjalorin duke përdorur një gjuhë standarde dhe shumë pak të ndryshme nga të tjerët. Rama është i pari politikan shqiptar që në media janë publikuar foto nuda. Edi Rama ndër pijet e ditë preferuara ka verën, megjithse e pi shumë rrallë. Është ndër politikanët që është i obsesionuar pas SMS-ve. Dikur vishej me ekstravagancë, çorape të kuqe, pantallona të gjëra, kapuç në kokë dhe jelek shumë gjyrësh. Deklarimi pasurisë së Edi Ramës është nga më modestët të zyrtarëve shqiptar. Rama ka deklaruar se siguron jetesën vetëm me të ardhurat nga rroga si kryeministër dhe shpërblimet e kësaj detyre. Kryeministri Rama, veç akuzave të shumta që ka bërë ndaj kundërshtarëve të tij politik, ka ndrituar ndaj tyre edhe shumë batuta. Sipas tij, dy nga ngjarjet botërore që kanë tronditur adoleshencën e tij janë vrasja e John Lennonit, këngëtarit i grupit të Beatlesave, dhe fitoria e Italisë në kampionatin botëror të vitit 1982. Rama tregon se mes mëngjesit dhe natës është njeriu i natës, i kafes, jo shumë të kripurave, e mes rakisë e portokalleve do të zgjidhte të dytën. Së fundmi, Rama ka fituar edhe mandatin e tretë për të qeverisur Shqipërinë.